Shenjat e asfaltit po shkojnë drejt zhdukjes, ndërsa ky aks është kthyer në shqetësimin kryesor për banorët e Fushmilotit dhe të fshatrave përreth. Në veri mbyt pluhuri, e ndërsa në dimër mbyt balta. Kjo është situata me të cilën përballen zonësit dhe drejtuesit automjeteve, banorët dhe kalimtarët të rastit. Shprehen se rruga është e shkatruar prej vitesh si pasojë e kalimit të automjeteve të tonazhit të rënd, që bën edhe marrjen e inerteve në lumin mat. Shumë mirë, më mirë s'ka qenë. Grupës ka se i kanë bërë 7 vjetë që gjo, nuk e rrugë këto. A nuk është shqetësuese për ju gjendja rrugës? O shumë mirë, për e kanë prish levatrisja. Sa problematike është rruga këto? Këtë moment është problem, është problem. Është problem, për varet se kush e shfrytë zënë, kush e mirë manë. Pri vitesh situata me infrastrukturën rrugore vijon të jetë degraduar, ndërsa banorët kërkojnë nga instancat përkatëse dhe bashkia e Kurbinit marrjen e masave dhe jo t'i mashtrojnë me premtime në fushata elektorale.